Arkivi sjell zotimin e Hasit të vitit 1974. Mysafir të nderuar, e hapi tubimin e parë të lem ndër racione, me që ras do të lidhet marveshja shoqërore ndër racione mbi ndalimin e fejesës së vajzave racione para moshës 16 vjeqare. Në çfarë rrethanash kohore u krijua beslidhja e Hasit? Në prag të shpalljes së kushtetutës për Kosovën, ishte si lëvizje kombëtare cila do t'i paraprinte proceseve të mëdhaja të cilat ndodhën në vitin 1974. Çka e karakterizon martesën sot dhe dje? Martesa edhe sot, cilën ne romantisojmë edhe e marim si vendim të vullnetit të lirë, prapse prapë është një vendim i cili me vete sjell relacione ekonomike, shkëmbime ekonomike, politike dhe shoqërore. Çka mendon sot një çift i vjetër të fejuar si fëmijë? Po, atëherë kanë ri, na më dakë. Mu thëmë, a këshë morë me pas po, hëllë se këshë morë. Të hënën, Arkivi RTK.